Qeveria është optimiste se me fillimin e vitit të ardhshëm do të mund të sigurojë vaksinat e para antiCovid që do të përdoren fillimisht për mjekët dhe infermierët. Ne presim që edhe vaksina antiCovid të vijë në një kohë të shpejtë, të jetë aksesueshme, duke filluar me personelin shëndetësor, të cilët do të jenë të parët që do të vaksinohen, e më pas me gjithë ato grupet e rrezikuara dhe kategoritë e veçanta dhe më pas të shtrihet të gjithë popullatën. Ministri i Shëndetësisë ishte në një qendër shëndetësore të rehabilituar në Porto Romano, pjesë e projektit për rikonstruksionin e 300 objekteve të tilla. Sipas ministres, paralelisht popullata po vaksinohet edhe për gripin e stinës. Kanë ardhur për 800 vaksinash aktualisht, që është më se mjaftueshme për qendrën shëndetësore 8, aq më tepër për Porto Romano. Nuk krahasohet me vitet më parë, sepse ne kemi shumë fishuar sasinë e vaksinave. Këtë vit janë 368.000 që po vijojnë të kryen, por e mira është të kryen sa më shpejt në mënyrë që të sigurojnë mbulimin më të mirë. 12 dhjetori njihet si dita e mbulimit shëndetësor universal.